Lullzim Basha i shpalli nul vendimet e berishës të ndrëmara në kuvendin e javës së shkuar dhe gjithashtu rezultatin e referendumit që u zhvillua këtë të shtun paralel me kuvendin e ti. Ky kuvend vendosi ndryshimet e posaqme në statut dhe sankcionen da i berishës në një rezolut të posaqme. Me propozim të jemi në gjanës si kretari Komisionit për zhvillimin e kuvendit, Delegatët votuan pro me shumit zvotash pa lishmërin e vendimeve të marra gjatë kuvendit të një mbëdhjet djetorit, të cilat ndër të tjera parashikonin shkarkimin e nënkruetarve dhe sekretarit të përgjithshëm të partis. Shpallja në ngrata nga qeveria Shtetet të Bashkurat e Amerikës është e papajtushme me gjdo funksion drejtus në partinë demokratikët Shqepëris. Dë, të mbështes fuqimisht inisiativën për dekomunistizimin e vendimarjes dhe përfaqësimit politik në të gjitha institucionet shtetërore dhe publike dhe të partive politike. ish Ministri Sali Berisha u përjashtua gjithashtu nga detyrat drejtuese në Partin Demokratike si antar i Këshillit Kombëtar dhe i Kuvendit Kombëtar lidhur me miratimin e programit organizativ të Partisë Demokratike shëndërtuar në tre rubrika. Rubrika e parë ka të bëjë me aktivitetet e propozuara, analizimi i situatës për çdo degë, lidhur me rezultatet, lidhur me strukturat e degës. Rubrika e dytë e këtij programi organizativ ka të bëjë me organizimin e zgjedhjeve në strukturat e partisë. Kuvendi i bashës miratoj gjithashtu vendimin tjetër të këshillit kombëtar, i cili parashikon shkarkimin nga detyra të Edi Palokës, si edhe antarve dhe sekretarve të kryesis që mbështesin lëvizje në Berisha.